Lexha është një ndër zonat më të bukura dhe më të pasura të Shqipërisë, fal vendolljes së saj, buzdetit nga një anë dhe maleve nga ana tjetër, me një klim që do ta kishte zili çdo vend i botës. Lexha ka pasuri të shumta, ku plazhi i Shëngjinit është një prej plazheve më të përmendura të veriut të Shqipërisë, i njohur veçanërisht për cilësinë e rrërës. Në plazhin ranor që ofron Shëngjini, me shqiptitorin e re dhe një varg investimesh në të gjithë infrastrukturën e bregut, turizmi sa vjen dhe një zhvillim të vrushëm. Pastërtia e detit, ajri i pastër, si dhe qetësia që ofron ky plazh, përthith çdo vit më shumë turistë huaj dhe vendas, të cilët shprehen të kënaqur nga shërbimet e ofruara. Njësitë akomoduese të cilat ofron një shërbim cilësor, shtrihen në pjesën më të madhe të gjatësisë së plazhit. Edhe plazhi Italës në komunën e Shënkollit, deri Djej Virgjër, sot fal investimeve, po popullohet çdo ditë dhe më tepër, dhe çdo sezon po rrit ofertën turistike. Lexha të ofron edhe histori, ku mund të përmendim memorialin e Skënderbeut, i cili po tërheq rreth vetes vizitor dhe turist nga shumë vende të botës, si Gjermania, Franca, Peruja, Kroacia, Italia e Slovenia, por numrin më të madh të vizitorve e zënë ata nga Kosova, të cilët kanë shumë dëshirë që të dinë sa më shumë për historinë e Shqipërisë, gjithashtu dhe objektet të kultit, zënë një vend mjaft të veçantë, pasi Lexha ka shumë të tilla. Qyteti i Lezhës është një perlë e cila nuk duhet lënë pa vizituar.